Jemi kthyer në studio. Prej vitesh tashmë në programin shumë të ndjekur të televizionit Klan të premteve mbrëma Zonë e Lirë, ju e dini që krahas moderatorit edhe gazetarit Arjan Çani, gjithmonë brenda strukturës së programit qëndron një vajzë asistente e tij, gjithmonë me flokët e verdh platin madje, e quajtur Sofia. Sofia e Zonë e Lirë apo Sofia e Çanit, i themi ndryshe. Prej dhjetorit të 2016-ës, ne shohim për krah Arjan Çanit një Sofi shumë bukuroshe, e cila duket që tashmë ka zënë një vend të stabilizuar pikërisht për krah moderatorit të këtij programi. Ajo është Gjeni Brahaj, është 20 vjeçare nga Tirana, e cila ju është bashkuar pra këtij programi në sezonin e kaluar, vazhdon të jetë e suksesshme dhe çdo ditë më tepër po arrin edhe po krijon profilin e saj, por që vazhdojnë njerëzit edhe të rrasin, sigurisht me emrin që ka, edhe pozicionin e saj dhe roli i saj në këtë program, Sofia e Zonë e Lirë. Presim në studio. Mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam këtu. Vajzë bukuroshe, nuk e di si ku je takuar, do na tregosh historinë më pas. Ju bëre pjesë e këtij programi, por komplimenta, ha? Sofia është ndërkohë edhe Miss, ke qenë pjesëmarrëse në një Miss, kështu që është një vajzë vërtet shumë e bukur, por edhe zonja ti studion për juridik aktualisht. Po, viti parë jam për juridik te UET-ja. Kështu që si e shikon veten tënde në të ardhmen, pjesë e televizionit apo avokate, juriste, gjyqtare, prokurore, nuk e di çfarë. Them gjithmonë t'jalo kohës. Ka kohë për të vendosur ende. Ka kohë për të vendosur ende. Duke qenë se viti parë jam ende në shkollë, këtë vit kam filluar edhe. Po të pëlqen juridiku? Më pëlqen, kisha vërtet pasion, prandaj e zgjodha atë deg. Bukur. Unë të komplimentoj edhe një herë për pamjen, faleminderit për fjalët e bukur që ke zgjedhur sot tekas për programin ton. Ulemi e dashur. Sofia apo Gjeni, si do t'i do të rrasim ne sot? Si të duash. Atëherë unë po zgjedh Gjeni, me që me Sofia të njeh tashmë gjithë Shqipëria dhe do vazhdojnë të rasin kështu, Sofia Arjan Çanit, por që ti ndërkohë si u gjende në këtë program? Më trego pak historinë tënde. Unë kam qenë pjesë e trupës baletit këtu në Klan dhe një ditë duke bërë xhirime për emisionin Natës viti 3, u rastisa me Çanin, edhe më bë oferta për të qenë pjesë e emisionit. Dhe që në momentin e parë që më bëj pranova direkt me shumë kënaqësi ftesën. E kishe menduar veten si pjesë e televizionit në këtë formë, se ke qenë pjesë e grupit të baletit, le të themi? E kam pasur dëshirë, por nuk e kisha menduar dhe ka qenë vërtet një surprizë shumë e bukur që më ka ardhur në jetë. Si të duket si rol? Rol shumë i bukur, shumë pozitiv, vetëm fjalë të mira kam për atë rol, për atë vend pune. Si është marrëdhënia me Arjan Çanin? Shumë e mirë. Si është Arjani si koleg pune, si drejtues, si shef në një farë mënyre? Kam shumë marrëdhënie të mira, edhe jam shumë e privilegjuar që punoj me të. Kam përshtypjen që më në fund Arjani e gjeti Sofinë. Qelloj në shenjë. Duhur, po, sepse kam përshtypjen që para teje ka bërë disa prova për të gjetur Sofinë e re të vetën edhe të stabilizohet, le të themi, me figurën e duhur. Një vajzë e cila duket që ka nisur të formohet, le themi, duke studiuar në universitet, patjetër me një deg që s'ka lidhje fare me televizionin, por nga ana tjetër edhe bën televizion. Të dyja bashkë, është e vështirë të bësh të dyja bashkë, të merr shumë kohë televizioni? Televizioni merr kohë, por ditën e premte ja kam dedikuar komplet emisionit Zonë e Lirë dhe gjatë javës jam e përkushtuar me shkollën. Dhe nuk kam hapësira për të bërë diçka tjetër plus. Po, ti ndërkohë më herët ke qenë pjesë e Dance with Me, dhe ke marrë pjesë në spektakl, ke qenë pjesë e grupit të baletit të Albinakos, të trupës të baletit të Albinakos. Sepse ti në fakt çfarë të lidh me baletin? Unë në moshën 10 vjeçare kam konkuruar në shkollën koreografike të baletit, duke dalë kështu në vend të dytë, dhe kam studiuar për 8 vite, kryesisht baletin klasik, studion shkolla koreografike baletit. Dhe vjetë kam mbaruar dhe jam diplomuar si balerin profesioniste. Vjetë? Vjetë, po vjetë kam mbaruar. Ti balerin klasike mund të kesh fare mirë mbi puante, gjithçka, mund bësh piruetat të gjitha. Të gjitha. Ua, interesante shumë. Ne në fakt kemi përgatitur një material që do ta shohim, po nuk e di, e kemi puantet, apo jo. Puantet jo, nuk e kemi, ndoshta do ta kishim pak shpejt në kohë edhe... Po, do ishte bukur, ndoshta do ta ruajmë për një herë tjetër këtë. Momentin e puanteve, ndoshta me një fragment nga liçeni Mjelmave, do ishte ideja shumë e bukur. Po shohim çfarë kemi xhiruar me Sofinë ose me Gjeni dhe kthehemi në studio. E shikojmë çdo të premte në mbrëmje në ekranin e televizionit Klan në programin e njohur Zonë e Lirë. Por Gjeni Brahaj duket se e ka të vështirë që të loj pas baletin, ëndrrën e fëmirisë për të cilën studioi për vite në shkollën e baletit.
Jeni mësuar që gjithmonë më shikoni tek Arjan Çani të premten, por nuk dini që baleti është pasioni im më i madh, e kam filluar atë që në moshën 10 vjeçare dhe gati e kam ushtruar çdo ditë jetës time, për mos thënë që pjesën më të madhe të ditës ja dedikoja atij. Baleti klasik është zhaneri në të cilin ajo ndihet më mirë dhe e ka më për zemër. E gjejmë të ushtrohet në palestër me po aq përkushtim sa dikur. Dhe pse baleti nuk është më profesioni im bazë, unë ushtrohem çdo ditë për të, si për të mbajtur trupin në formë dhe për të larguar nga monotonia e përditshme. Edhe pse sot Xheni ka zgjedhur që në të ardhmen të vijojë studimet e larta, baleti do të jetë gjithmonë pjesë e saj. Bukur, përveç baletit, kërcimit që do të mbetet pra pasioni yt, ti ke marrë pjesë edhe në një konkurs bukurie. E tham edhe pak më herët, kështu që ne do të sjellim momentet e kësaj pjesëmarrje tënde. Bëhet fjalë për Miss Universe Albania në 2016. Që i thonë në vitin e kaluar. Je ti këtu me këto flok? Unë jam, kur kam qenë brune. Vërtet? Po. Së të mendoja që mund të kesh pasur njërë flokët kaq të zezë, por më tepër para një viti. Do të thënë ti kur je bërë bjonde? Në një kohë të shkurtër ka pasur shumë ndryshime. Viti 2016 ka qenë viti ndryshimeve. Edhe shumë eksperiencave që më kanë sjellë ndryshime të mira në jetë. Do të thënë kur je bërë bjonde ti, kur e takove Arjan Çanin atë natë që të mori në... Kam qenë bjonde. Ishe bjonde? Po. Okej, se është kusht, është kriter. Po, kam qenë bjonde. Por ndryshova e u bëra më shumë. Për hir të programit, sepse formula e do, formati e do që t'jetë shumë bjonde me të zeza. E të gjithmonë vazhdo dhe ruan këta, po jo, kushtat është formatit. Si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Ka qenë një eksperiencë e bukur, nuk jam nisur me idenë për të fituar, jam nisur thjesht për të pas një eksperiencë plus në jetën time, edhe ja ka vlejtur me vërtet. Një përvojë e bukur, apo jo? Po, përvojë e bukur, gjëra pozitive, photoshooting, dhe pse jo, kur kanë qenë audicionet, kam qenë me shoqen time të klasës dhe më tha, Gjenta, pse nuk e provon të shkosh te Missi? Po jo, i thash se unë as që kam ndërmend. Kam qenë dhe maturantë në shkollë dhe impenjimet shumëta me mësimet, baletin, edhe më tha, po hec ta provoj, gjithsesi ja vlen ta provosh, më tha mua, pse jo, dhe po nuk fitove. Edhe pranova, kemi lëvizur që kemi bërë ture të ndryshme, se të fotesh me fustane nuserie, me fustane të ndryshme të markave të tjera dhe kështu. Bukur, me gjitha të me flokët e verda dukesh më bukur. E mendon dhe ti kështu, të pak të tani që të krahasoj me... Tani që më ka marrë edhe hije, se në fillim nuk e mësoja do të syrin me ato idenë që bjonde, po tani gjithë më thonë që njaj më mirë bjonde. E tani pjesa më madhe të kanë parë kështu për herë të parë, le temi, kështu që të njohin në këtë formë. Tani që të shohin me flokë të zeza, thonë s'ka mundësi. Ndryshim, njëri tjetër. Je shumë më mirë kështu. Me siguri këtë po thonë, edhe ata që po na ndjekin në këto momente nga ekrani. Mirë, si e shikon veten tënde në televizion tashmë? Do të dëshiroj të vazhdoj gjatë në këtë program apo ke ëndër të kesh një program tënde në një të ardhmen apo sa më gjatë, aq më mirë. Unë jam akoma e re në mosh, të mbaroj shkollën e lartë të zgjodha për atë dek që të kem dhe një formim më të përgjithshëm, duke qenë se shkolla baletit nuk është se të jep shumë mundësi për lëndet e përgjithshme, dhe thash dua të formohem tamam. Sa më gjatë jem aty nuk është keq, se kam shumë e qef atë emision, Zonën e Lirë, më vonë nuk i dihet. Po, ama aty ti je në një, do të thënë, profili yt ose pozicioni yt është vetëm që ti vetëm lëviz, shërben, ndihmon, le të themi asistente, por nuk flet, nuk ke mikrofon, apo jo. Të vjen keq për këtë? Unë që kam nevoja shpret Çanit gjitha, kështu që ndjem e kompletuar, dhe pse s'kam mikrofon. Jo, e kam fjalën për të folur me publikun, të kesh një marrëdhënie tënde direkte me publikun. Jo, nuk e kam problem këtë pjesë. Dhe as të nevojshme? Jo, nuk të nevojshme, jo, absolutisht. Kështu që je mirë aty, të pëlqen, është vetëm fillimi, patjetër, është diçka interesante, dhe me siguri do të premton shumë fama i pozicion, sepse duke çdo të premte në mbrëmje, duke do të parë çdo javë njerëzit. Emisionet më të ndjekur, më i shikuari, shumë. Ti e ndjen famën që të ka dhënë ky program? E ndjej dhe pse vetë nuk është se imponoj vetes diçka që jam unë dikush. Thjesht më pëlqen fakti që njerëzit më njohin në rrugë, më flasin, më përshëndesin, po unë vetë vazhdoj të qëndroj gjithmonë një njeri thjesht, sado lart që do të shkoj me një pozitë pune. Të thrasin me siguri Sofia? Në rrugë po, Sofi. Sofia, të pëlqen emri Sofi? Se ja, emri bukur. Emri bukur, po edhe Gjeni është emri bukur. Mirë, Sofi, këto janë aktivitetet e tua, do me thënë projektet e tua për momentin. Sigurisht, ky projekti televiziv, fakulteti nga ana tjetër, i cili është vetëm në fillimet e veta dhe besoj që duhet të ketë prioritet, apo jemi provime tani. Shumë prioritet, shumë përkushtim. Çfarë provime shke? Çfarë lëndë shke? Historinë e shtetit së drejtës, e drejta publike, sociologji, logjik, E si ke mësuar? Filozofia së drejtës. Ke mësuar më herët apo ke lënë vetëm për sezon?
Jo, kam mësuar gjithmonë vazhdimisht, se duke i bërë gjëra sistematikisht, ke një rezultat mirë në fund. Ditën e fundit s'u mësos asnjë gjë. Është më e lehtë, sigurisht, po mësosh çdo ditë nga pak. Po. E ke shumë të lehtë gjatë sezonit. Unë të uroj shumë suksese në provimet e tua. Shumë faleminderit. Edhe të uroj suksese patjetër në programin në cilin ti tashmë je bërë pjesë të premteve në mbrëmje, e pjesë të televizionit Klan, kështu që jemi mirëpritur këtu edhe për projekte të tjera. Shumë faleminderit për ftesën, ishte edhe për mua shumë kënaqësi. Falenderoj dashur, suksese. Kemi publicitet, takohemi pas pak.